Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vjen agjerimi. Agjerimi i cili është më të vërtet i bereqetshëm, muaj i bereqetit. Në këtë muaj Allahu xhaleshanuhu juve të gjithëve u ka plën me rahmetin e tij. Në këtë muaj Allahu fuqiplot i shlin të gjitha gabimet, u përgjigjet lutjeve që bëhen. Allahu fuqiplot në këtë muaj shiqon njerëzit të cilët garojnë në adhurim dhe Allahu xhaleshanuhu. Dhe me ata persona Allahu xhaleshanuhu u lavdrohet me lakë. Prandaj, pejgamberi alayhiselam thot, ju bëhi pra atyre që Allahu fuqiplot të lavdrohet me ju para melaqeve. Gjithashtu, ne kemi parasysh se muaj i agjerimit është zotriu i të gjitha muajve. Në këtë muaj, si shëdini të gjithë, ka zbritur edhe Kurani Kerim, fjala Allahu xhaleshanuhu, e cila e ka përndritur të gjithë botën. Ky muaj, njëkohësisht është edhe muaj i ibadetit, i adhurimit ndaj Allahu xhaleshanuhu, muaj i mirësis, muaj i devoçmëris, muaj i mëgfiretit, i faljes. Në këtë muaj Allahu xhaleshanuhu e ka zgjedh një natë që quhet nata e kadrit, ku të gjithë e dini se Allahu xhaleshanuhu thotë se khejrum min elfi shahr. Veprimi, punët, ibadetet në atë natë janë më të vlefshme se 1000 muaj. Prandaj, për të fituar të gjitha këto, edhe shumë gjëra të cilat nuk i kena përmend, prej neve kërkohet që t'i përmbushim disa pika, që agjërimi jon të shoqërohet me këto pika të cilat do t'i theksojmë. Në një, kuptohet disa prej këtyre, apo shumisat prej këtyre pikave janë pikat të cilat preferohet njeriu ti ketë gjatë muajt e agjerimit, kuptohet se edhe jashtë muajt e agjerimit. Në një, të zgjohena në sifir, regula e parë, të zgjohemi në sifir, që do të thotë, pa marë parasysh, ti a ke nevoj për ushqim, a nuk ke të zgjohesh në sifir. Sepse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot të saharu fa inna fi sahuri baraka. Qohuni në sifir, sepse në sifir ka bereqet. Pra në sofrën e sifirit Allahu xhaleshanuhu lëshon bereqet. Andaj, nuk bën që ne të mungojm në sofrën e sifirit. Thash e përmenda po marë parasysh, a kemi nevoj për ushtim apo jo. Nga se Allahu fuqiplot, si pas hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të gjithë ata antarët të cilët janë ullë bashk, lëshon rahmetin e vetë, lëshon magfiretin e vetë, faljen e vetë Allahu xhaleshanuhu. Pra, këto janë momente ku me të vërtet njeri u mund shumë të fiton. Të meritojsh rahmetin, mëshirin Allahu xhaleshanuhu, falin Allahu xhaleshanuhu, të lavdrohet Allahu xhaleshanuhu me ty, kjo me të vërtet është shumë e madhe. Andaj, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot, istekthiru fihi arba'a khisal. Në muajin e agjerimit ju do t'i shtoni më tepër. Vazhdimisht duhet kjo, por në muajin e agjerimit më tepër
katër veti do t'i shtoni më tepër. Apo do të keni interesim që t'i përmbushni këto katër veti. Apo veçuri. Dy prej këtyre janë që ju me këto dia arrini kënaqësinë Allahu Xhëleshanuhu. Ndërsa dy të tjerat janë që ju pa tjetër duhet të bëni një gjë të tillë, apo duhet të bëni ato. Pra, dy prej tyre janë që çka? Ne e ke arrim kënaqësinë Allahu Xhëleshanuhu kur i praktikojmë ato. Ndërsa këto dyja tjera, pa tjetër, thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ju duhet t'i bani. Dy të parat, thotë janë, të heke shahadet, dikujt i duket një gjë atill shumë e lehtë, pa nuk pa akon, dhe dhe thamë, që gjithë, larka saj, mund me ndojë dikush. A tek Allahu Xhëleshanuhu shumë e madhe është. Të thuash tek Allahu Xhëleshanuhu la ilaha illa Allah, kjo shumë është e madhe. Edhe Allahu Xhëleshanuhu shpërblimin e kësaj e jep shumë. Andaj thot në muajin e agjerimit ju ta shtoni fjalën la ilaha illa Allah. Dhe tjetra wa tastaghfirunahu dhe istighfari. Lutjen për kërkim të faljes. Ti lutesh Allahu Xhëleshanu të ti fal gabimet, të pendohesh faktikisht. Dikush mund të mendon, a dhe thot se më e bon, s'kum bo as një gjuna, pes kohët e namazit i kum fal, të gjitha, jo mundu, jo përpjek, ti bëj, pse të kërkoj unë istighfar, pse të kërkoj falje, s'kum bo një gabim. Ju të gjithë e dini se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka transmetime se pas selamit kur e ka dhënë, që ka thënë? Astaghfirullah. Ashtu. Ndër tjerash, ka thënë edhe astaghfirullah. Edhe është sunetit me Muhammedi sallallahu alaihi wasallam të bësh një gjatë të ti. A thënë valë Muhammedi alaihi wasallam ka bëndu një gabim, apo ka kërku prej neve dhe më thënë pas namazit më njerë. Namaz e konë, një badet, në dhurimin Allahu Xhëleshanuhu e konë, edhe kërkojnë që të thuash astaghfirullah. O Zotë fare. Pse? Se njeriu vazhdimisht ka nevoj për kërkim falje nga Allahu Xhëleshanuhu, bile edhe kur gjendet në adhurim dhe Allahu Xhëleshanuhu. Unë vetëm dhe të përmendi pak, vetëm një shenjë dhe t'japë, se njeri u, me të vërtet i ke qenë duke u falë. E Allahu Xhëleshanuhu të ka obligu një gjë të bësh, por ku me ditë si e ke bëti? Pra i thua Allahu Xhëleshanuhu, o Zotë, unë jam mundu që të zbatoj urdhën tëndë, por kërkuj falë për e teje nëse nuk e këmë ba mirë. Shëfni? Në më thonë edhe për këtë arsujet. A dhe arsye të ndryshme të cilat mendoj nuk ka nevojë të përmendim. Ndërsa ato të dyta të cilat ne e pa tjetër duhet t'i bëjmë, që thonë të Muhammedi a.s. thot fes elu Allah al gjennete dhe kërkoni pre Allahu që t'u amundsoj hyrjen në gjennet, futjen në gjennet. Një gjëtë të tilë, gjdo besimtar e ka për obligim të bënë. Ta kërkon nga Allahu Xhëleshanuhu një gjëtë të tilë. Dhe tjetra thotë, wa ta'udhuna bihi minan nar. Dhe ti kërkonin mbështetja Allahut që t'u shpëtoj nga zjarri i xhehenemit. Pra këto dyat, domos ne pa tjetër duhet ta kërkojmë nga Allahu Xhëleshanuhu një gjëtë të tilë. Pra që mos e përmendi tepër, por e shof se ka nevojë.
mos harrojmë. Dhe më thënë e para, shka ishte, 4 gjerat të cilat duhet në muajnë e agjerimit mësë te për mi. Ti shtojmë, ti praktikojmë, dy të para që me të cilat arishim knaqësinë Allahu Xhëleshanu, shka ishin? Shahadetin të themë. Të Allahu Xhëleshanu shumë e madhe. Aq e madhe sa që njeriut, nëse nuk ka qenë besimtar në fillim, çka i kërkohet? Shahadeti. Pra kjo është diçka shumë e vlefshme, më e vlefshme. Që e meriton nëpërmjet kësaj të quhesh musliman. Prandaj, shumë e madhe është kjo.